Mirë, kthehemi në studio, do të diskutojmë fakt për forumin ekonomik të Davosit, një pjesë e konsiderueshme mbi një e katërta e liderëve të botës do të jenë mbledhur dhe forumet të tilla kanë hedhur vazhdimisht pikë pyetje mbi rëndësinë, mbi atë që ndoshta edhe fshihet pas tyre, mbi agenda më të mëdha e kështu me radhë. Por gjithsesi ti marrim me radhë çështjet në një diskutim me avokatin Altin Goxhaj. Mirëmëngjes zoti Goxhaj, faleminderit. E gjeni në studio. Mëngjes është ftesa e parë për vitin 2023. Keni ftuar në temën më të preferuar time, në Davosin. Dhe ta fillosh vitin me këtë temë, do thotë ta fillosh vitin si thosh duke folur për gjithçka. Okej. Për parantezën time, keni një koment, po themi etiketimet që i kanë shoqëruar vazhdimisht Davosin. Në qasjen tuaj, çfarë është më rëndësishme të thuhet në kanë parë? E ka thënë Elon Musk, pse mbaron me së, thot, kur thua ekonomik World Forum, që është me inicialet, pse mbaron me së, se i kam fundu i së. Sepse është fjala satanist, do thot. Do më thënë, a i ka bërë një ironi, po ka bërë dhe një akus. Davosi sot është këthyrë në pikën më të erët të pushteteve, por dhe më të goditurën nga ajo që quhet kategoria e njerëzve të lirë. Ne konsiderojmë Davosin majën e skeqes, por ka vite që e bëjmë, sidomos në 2 vjet të fundit, që nuk filloi pandemia, dhe tashmë, Davosi stigmatizohet si vendi i keqes, si forumi i keqes, jo vetëm nga një kategori minore, siç e dikur, por nga shisht për pjesë e debatit, madje edhe në mainstream. Kjo ndodh sepse Davosi është diskredituar. Davosi çfarë është, dhe kur na dëgjojnë njerëzit? Davosi është një qytet e vogël, por i ka dhënë emër forumit ekonomik botëror që ka shumë dekada që zhvillohet atje, i themeluar nga një person i çuditshëm që quhet Klaus Schwab, i cili ka ca projeksione të së ardhmes që atë mund ta gjejmë vetëm si një personazh negativ në këto filmat fantastiko me fantastik dhe aksion brenda, që ka një doktor të keq, një person të keq në botë. Doktor Evil. Po, fiks në atë standard, edhe ka dhe pamjen, ka dhe sjelljen, ka dhe të folurën, dhe është si një personazh i të keqës që jo vetëm që nuk e fshek këtë fakt, por si thosh vetë mesazhi i tij duket sikur atë qëllim ka që të ngjaj si njeriu i skeqës. Po çfarë është Davosi? Është një person? Jo, Davosi është një projekt i takimit të elitave botërore në mënyrë të fshehtë, ku deri dje aty ishin mbledhur njerëzit e më të rëndësishëm të botës, të cilët kanë peshë reale në politikat botërore dhe në ekonominë botërore, por edhe në aspektin kultural. Por deri dje, kjo është diçka e padukshme, e panjohshme dhe diçka e bukur, sepse bota nuk ndjente asnjë lloj rreziku nga elitat. Sepse bota ecte në rrugën e vet dhe nuk kishte, si thosh, një shqetësim kurkund për këtë fakt. Madje ishte ëndër për çdo politikan që shkonte në Davos. Dhe jo vetëm për politikanët, por edhe për njerëzit që kanë një lloj influence botërore. Apo si thosh rajonale. Ku fillon problemi, avokat? Deri tani kemi një perceptim. Ku nisin diskutimet që dëmtojnë, po themi, një interes të madh publik botëror? Në momentin që ndodhte një forum i Davos në 2016, unë si Altina se dija se ekzistonte një gjë e tillë. Por në 2016 është momenti i parë kur gjenden gjurmët e të keqes së madhe që ndodh sot dhe po projektohet për të nesërmen. Në atë kohë u paraqit plani i madh për vitin 2030 që quhet Great Reset. Great Reset është rindezja e madhe. Pra fike sikur fik kompjuterin dhe do rindezë. Po njeriu nuk është kompjuter, njerëzimi nuk është kompjuter, që mund ta fikësh tani sa herë duash ti. Dhe koncepti i ndezjes ishte që do ta ndezim sipas një plani, sipas një projekti për të arritur një objektiv. Kur ke njohuri në fushën e letërsisë të distopias, apo kur ke njohuri mbi historinë e elitave të botës, se si ata bashkohen e organizohen, që në vitet 1905, 1910, 1885, me Fabian Haus, Chatham Haus, Komisioni Marrëdhënieve me Jashtë, Komisioni Trilateral, dhe kur shef historinë se si është shkruar Fabianizmi dhe Rockefellerizmi në botë, që të dy janë bashkuar në një pikë të vetë me luftën e parë dhe luftën e dytë botërore dhe më pas ajo që ne kemi sot, ti kupton që Davos ishte vendi ku mblodhen njerëzit e fuqishëm, të cilët kishin një qasje të përbashkët mbi botën, dhe parimet bazë ishin që bota është mbi populluar, njerëzimi nuk është në rrugën e duhur, civilizimi perëndimor është i gabuar, feja është e gabuar, ekonomia është e gabuar, kultura është e gabuar, vetë familja është e gabuar, vetë njeriu është i gabuar, vetë trupi i njeriu është i gabuar. Dhe këta do të ndërtojnë një njeri të ri, një shoqëri të re, njësoj si termat e komunizmit 100 vjet më parë.
Dhe termi i Great Resetit të vitit 2016 që u prezentua në botë, ishte në vitin 2030, ju s'do të keni asgjë, por do të jeni të lumtur. Dhe kjo slogan i bazë i përballjes së dy, si thosh, fuqive sot në botë, që është establishmenti global dhe anti-establishmenti që profesohet nga DeSantis, Trump, Orban e të tjerë me radhë. Këtu në Shqipëri ne për shembull jemi individ të cilët jemi të posunuar kundër kësaj agjende, por ne nuk jemi të organizuar në një rrjet të madh. Por ama e kemi rrjetet vogla të cilat kooperojnë, siç është koalicioni për mbrojtjen e familjes, siç është Lëvizja Antisore, siç ka individ shumë të njohur me zero kritik, por nuk ka një rezistencë politike të thotë të organizuar. Koncepti është, a jemi dakord ne që në 2030 të mos kemi asgjë dhe të jemi të lumtur? Është pyetja më e madhe. Pyetja e dytë është, a është vërtet kjo gjë? A mund të ndodhi kjo gjë? Kur në 2016 kjo u tha, forumi i Davosit, si thosh, mund të trajtohet si një histori humori, çfarë çaj idiot që mbledh atje flasë budallëq. 2016. Por 2016 ne nuk kuptonim dot që ndodhte një fenomen paralel me ne. Në 2016 kur Davosi mori vendimin që do filloi tani, si thosh, tash fillon plani punës. Kemi kohë 14 vjet që ta rrim 2030 dhe do punojmë çdo vit për 2030. Cilat kanë qenë disa nga politikat në këtë drejtim? Shkatërimi i shtresës mesme. Përqendrimi i gjithë kapitalit në pak duar. Zhdukja e parasë thatë për të kthyer gjitha parat digjitale. Pra, kur ti ke llogari bankare, ti ke vetëm numra, si që ke dhe sot, por ti merë dhe kesh, mund t'i përdorësh dhe kesh, apo jo. Po. Zhdukja e keshit. Por zhdukja e keshit do thotë që dikush me një buton të bën ty me zero lek, kur ti doj qefi atit. Trajtimi jot me kredit social. Kredia sociale do thotë që në qofë se ti nuk sillesh mirë me sistemin, sistemi ta zhbën pasurit dhe të blokon jetën, mos marrësh do të frymë. Për shembull, rasti i Kanadas me kamionistat. Ju pren bllokim, bllokuan parat në bankë, i bllokuan si thosh licencat, i lënë nga me vdek për bukën e gojës mes Kanadas. Po që se nuk i bindesh në sistemit. Pra sistemi ndërtonte një skem organizative që gjitha vinin nga territori kinez si modele, nga Partia Komuniste Kineze. Elementi tjetër i kësaj është shkatërimi i gjithë industrive si defekt i zhvillimit social për shkak se ato ndotin mjedisi, po jo në kuptimin që kemi ne për ndotin që del gaz karbonike dhe na helmon ne, po në kuptimin që në atmosferën e madhe atje bëhet vrimë ozonit. Ndërkohë që Kina përqendron të gjithë fabrikat, të gjithë tym që do bënte perëndimi, që do bënte edhe më pak për shkak të masave sigurisë bën Kina, do bën një budallëk i madh, ja shkatërrojnë perëndimin industrinë, e deindustrializojmë dhe e çëmë në Kinë. Elementi tjetër i Davos ishte transhumanizmi, që është një nga pikat më të tmerrshme, më satanike që ai ka. Transhumanizmi fillon që nga koncepti i transseksualizmit, që është degenderizimi, e seksualizimi fëmijëve, modifikimi i trupit njerëzor, zhbërja e si thosh identiteteve të lindura, që është burri dhe gruaja, për t'i bërë me forma nga më të ndryshme, duke i dhënë prioritet disa elementeve edhe pervers nga njëra anë dhe nga ana tjetër të deformuar të njerëzit, ku transhumanizmi shkon pasaj drejt futjes teknologjisë trupit e njerëzit. Organe artificiale, që do thuash që po shumë se dikush des me mit këto organe artificiale. Po kështu duket kur e fillon. Futja në true e si thosh pajisjeve që masin gjendjen biologjike në radh parë, po pastaj ato kalojnë ke informacioni. Pastaj ato kalojnë që ti ecë me një njerëz me një antenë kokë që ecën në rrugë, nuk është se i kanë, po do i kanë thënë do t'i bëjnë. Si thosh kalimi i njeriu nga njeriu njeri në njeriu në makinë, në njeriu në lidhur me kompjuterin, lidhur me këtë, ku ti nuk paguan më para për shembull për bler diçka, po nxjerr vetëm dorën sepse e ke çipin të instaluar. Kjo dukej teori konspirative para 3 vjetësh, kështu i akuzonin, të shih po të hyj këtë Davos, i kemi video të plota, një nga një që i tregojnë po kështu duhet ta bëjmë. Element kryesor është kalimi i shoqërisë njerëzore nga shoqëria e konsumit konsumatorëve në shoqërinë si thosh biokontrollit të pacientëve, ku kalon nga dikur që ishte proletar u bë konsumator, tani konsumatorin e kthejnë në pacient. Po hapi për ta bërë sklav pacient është fillimisht, se e bën krejtësisht varur me doza shpimesh etj etj, me boostera, me doza vaksina çdo 6 muaj, me certifikata që shkon dot shkollë fëmia etj etj. Të gjitha këto janë projektuar në këtë vend. Dhe lufta në Ukrainë është projektuar në atë vend. Çdo gjë që ne shohim ka vite e vite që është si thosh e drejtuar nga DAPO. DAPO nuk është një qeveri, DAPO është vetëm një spektakël. Është një show ku mbas janë marrë vendimet në vendet në zyra të tjera, aty paraqiten si thosh në formën sikur kanë mbledh partia degët e saj dhe për jep urdhrat. Avokat, po janë dhe kryeministrat shqiptar, janë bashkëfajtor, çfarë ndodh me ta? Kemi Kurtin, Ramën edhe Abazovicin. Ke përmendur emrat më tipik të agjendës orës, më tipikë, domethënë si të duash ti bësh bashkë këta njerëz, vendi më proshtatshëm ku ata duhet dalin fotosh Davos, se ata kanë bërë këtë herë dhe unë mezi po pres fotot sepse kam nevojë për ato fotot, sepse Rama, Kurti dhe Abazovic janë tre kryqëzat Sorosit, të cilët në Davos janë në shtratin e tyre. Është folia e qyqes.
Dhe këto janë zogjtë e qyqes. Qyqja është një zog i veçantë i cili nuk bën fole vet, po vetë tjerë të folet e tjerëve dhe arrisin tjerët. Edhe gjithta, Bazovic, Albin Kurti, Edi Rama, Erion Velia, Lulbashe, e tjerë, këta janë vezë të hedhura, si thush, nga Sorosi në këto vëndet e Balkanit për të kontroluar teritorin. Dhe këta njerëz mbledhen në Davos ku është vendi ku marrin direktivat çfarë do të bëjnë me veten e tyre. Ju e bani më çbëri Albini me vaksinat. E bëri që pa 3 doza, jo 2 doza, po pa 3 doza, shqiptarët nuk mund të kalonin kufirin për Kosovë. Pa 3 doza. Jo me certifikat. Si thuash test, jo me test pozitiv, kështu negativ. Me vaksin dhe skalojë dot. Pra, i pari që e realizojnë mbas Miloševićit, çajën e kombit dy pjesë, ishte ai, s'është vjedhë që ne jemi nga popull më pak vaksinuar në planet, në Europë. Tani koncepti është që ne jemi përballë një agjende që ka plane dhaja për njerëzimin, të gjitha planet këqija. Por unë tash ditë, pasi bëra hyrjen e madhe, do të bëj hyrjen e vogël. Okay. Në qoftë se 2016 ata bën këtë plan, ja u prishte Trumpi, sepse plani i parë që fillonin me luftra, pastaj fillonin me viruse. Trumpi ja u shkatroi luftrat, sepse Clintoni do e fillonte luftën në Ukrainë, do fillonin luftrat Venezuelë, Iran, Pakistan, Indi, Taiwan, gjithë botën do kalonte në një gjendje zjarri, Afrikë etj. Veriore, domethënë do bëshë bota si thosh në një gjendje kaosi, dhe mbasi të bësh kë kaos i madh, luftrat do shkatruar ekonominë, zgjerin ushqimor etj. Kto që ne pam tendencat këtij viti, dhe mbasi të vendosin regjime më të fuqishme me kontroll militar mbi njerëzit, patre gjithë që viruset ta në vitet 2024 dhe pastaj fillon me vaksinat 2025-2026. Dhe kështu ata e merrin dhe realizojnë atë objektivin, që do të keni asgjë por do të jeni të lumtur. Trumpi e shkatëroi këtë agjend dhe duke u futur në paqe botërore, ai prishi radhën dhe këta u detyruan bëj virusin për të rrëzuar Trumpin. Dhe jo më virusin mbas luftës që kishin planin, që kanë projekte 100 ca vjeçare, që ta i shkruajnë gjithmonë. Fillojmë me luftra, shkojmë me viruset, pastaj vendosim qeverisjen botërore. Dhe i heqim shtetet sovrane, i zhdukim nga faqja dheut. Trumpi bëri kundërt. Dhe roli që ka pas ai në histori do mbahet mend për mënyrën se e prishi këtë agjend. Por kjo agjend sot u përpoq të vazhdonte realizimin e saj, duke ndruar radhë, duke u kryer defekte. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që nga koha Trumpit në botë u krijua zyrtarizimi ose më saktë heqja e paragjykimeve, heqja e frikës, që njerëzit që ishin në rezistencë të mos shfaqin, fillon të shfaqin, Trumpi u bë sebebi. Sepse nga një anë Orban u bë mëtrim, nga një anë Orban se tush ishte një person i persekutuar nga Europa, po filloi zyrtarizimi i sovranizmit, konservatorizmit dhe i antiglobalizmit, që shumë e rëndësishme, antileftizmit, që shumë e rëndësishme, antiliberalizmit, që shumë e rëndësishme, që fillon patriotizmi, fillon se tush modeli konservator, njeriu që duhet besojë në Zot, etj. Kjo përballje e madhe prodhoi vazhdimisht se tush flukset më dha kudo në botë dhe simpati të cilat njerëzit që kishin frikë thonin vënë punës, si pushonin nga puna dhe po ta them me seriozitet, po flas për Gjermaninë, Amerikën, Anglinë, të normalizojnë. Të pushoni nga puna po të gojzohet flisje. Trumpi bëri atë që krijoi frymë dhe qelloi gjithmonë siç ndodh gjithmonë me amerikanët, qelloi që në atë kohë Nigel Farage nëpërmjet Brexit arriti ta fuqizojë këtë frymë. Dhe bota filloi të krijojë njësi rezistent antikorpe. Në vitet të mëvonshme kur filloi pandemia, këto antikorpe shpërthyen dhe kruan rezistencë masive. Po çfarë ndodhi me Davos? Ndërkohë që Davos i vazhdonte agjendën e tij diabolike kundër njerëzimit, kundër shoqërisë njerëzore, kundër civilizimit njerëzor, për të bërë atë qeverisë globale, ku nuk ka qeveri, ku ka një shoqëri kontrolli. Si ato filmat absurd apo në këtecet e George Orwell, Herbert Wells apo Aldous Huxley, që janë konceptet e një shoqërie kontrolli që drejtohet nga elitat dhe njerëzit janë si zombi apo të kontrolluar me droga apo me ilaçe apo me kompjuter apo nuk ka rëndësi. Fjalët modele të letërsisë fantastiko-shkencore në kohën kur ne jemi sot, u krijuan një rezistencë kaq e madhe globale sa Davos u vënë që në vëmendjes. U vënë që në vëmendjes dhe u koptua si vendi të keqës. Çfarë ka ndodhur? Ju nuk e dini, po këtë herë në Davos është hera e parë që nuk marrin pjesë kokat e Davos. Janë tërhequr nga pjesëmarrja fizike, vizibiliteti. Por shumë aty nuk ka shkuar vetë themelusi, Klaus Schwab, nuk ka shkuar një nga kokat, Bill Gates, George Soros. Kanë munguar pra kjo elita e madhe. Soros argumenton dhe me një përplasje agjende në Twitter. Ju kuptoni, kjo përplasje agjende, sa ka që më të rizme se forme Davos okay. Njërë vit. Dakor, tjë thesh. Pra, mos që ka i dhe ke pra asy, pra të pesh që ka i, gjitho kush do ndryshoj datën tjetër, po jo datën e Davos, Davos dhe okay. Gjithë. Po qëfar ka do në Davos? Mungojnë gjithë. Nuk është Macron, nuk është Trudeau, nuk është Biden, mungojnë gjithë. Për çfarë arsye? Sepse kaq shumë është të stigmatizuar, kaq shumë ka rënë sy e keqja, kaq shumë është bërë pis ky imazh, sa ata si thosh nuk duan të ekspozohen. Po kush nuk mund të mungojë asnjëherë? Gjermania. Gjermania nuk mund të mungojë Davos. Pse? Po sepse në këmbëvështrimin tim ajo që po ndodh sot në botë, sidomos
pjesën e Evropës, që është lufta në Ukrainë etj etj. Në fakt, në këtë vështrimin tim është lufta e vërtetë është midis anglisë dhe gjermanisë. Ku Gjermania nëpërmjet luftës së ruse në Ukrainë po arrin të riarmatoset. Njësoj si vitet 33. Po riarmatoset, sepse nuk ka pretekst tjetër për të riarmatosur përveç luftës në Ukrainë. Ku është rreziku rus dhe kjo bën justifikimin. Po Gjermania nuk mund të përzej amerikanët, që është vend i pushtuar që në vitin 1946 nga Gjermania, po si një vend i fuqishëm ushtarakisht. Po një vend që nuk ka bomba atomike nuk quhet fare ushtarakisht i fuqishëm. Dhe gjermanët kanë një vit që kanë filluar të punojnë fort, si thosh për të shkuar drejt si thosh armatimit bërthamor. Dhe vetëm para disa muajsh ishin në Afrikë në një nga vendet kryesore të prodhimit të uraniumit, pra të minerave të uraniumit, për bërë marrëveshje për nxjerrjen e uranit gjoja për centrale atomike. Po ndërkohë ne po shohim që përplasja që ndodh në Ukrainë kanë implikuar shumë fort Anglinë për të stimuluar sa më shumë luftë. Ku gjermanët nuk janë si thosh fansa ndaj sa lufte, por bëjnë sikur janë. Dhe arrestimet që ndodhin në Gjermani para pak muajsh, ku arrestuan rreth 60 vet për shkak të një grushti shteti fantazi absurde që në Gjermani nuk mund të bësh dot grusht shteti, edhe për shkak të organizimit institucional. Domethënë ti mund ta bësh një grusht, por s'ka asnjë vlerë për mënyrën si është ndërtuar pushteti. Që ishte thjesht një rrenë e madhe sepse ata flisnin për rajun e parë. Që flisnin për perandorinë gjermane, pa amerikan brenda, pa influencë amerikane ose pa ushtri amerikane, pa bazë amerikane. Dhe ata e bën për të thënë, jo, mos keni frikë nga ne. Po kjo ka ndodhur në 33-shin, kur u armatos Gjermania. Dhe Gjermania nëpërmjet asaj që duket qartë, ka që ka raport me Rusin dhe jo më kot u hedh në erë Nord Streamit. Dhe jo më kot u akuzuan anglezët për erdhin në erë Nord Streamit. Dhe të gjithë kanë kuptuar që vetëm Rusi kishte lever ditë ai the Nord Streamin. Kuptohet që duan një konflikt se s'bën midis Rusisë dhe Gjermanisë, sepse Rusi dhe Gjermania duket qartë që ata merren vesh me njëri tjetrin. Dhe Gjermania nuk mund të kishte shans për të përzinë amerikanët nga Gjermania, po të mos kishte një rrezik rus nga ana tjetër. Që do thotë, në Davos gjerman nuk mund të mungojnë dot, sepse duan të marrin kontroll Davos. Po ndërkohë elitat e mëdha janë tërhequr. Por hera e parë që në Davos janë të rekrutuar mbi 5000 forca speciale policore ushtarake. Nuk ka ndonë është, se Davos është i vogël. 5.000 trupa janë, si thush, një shifër shumë e madhe e armatosur. Janë 5.000 forca të armatosur. Sikur, mi thua, Davos është i dikur kishte, as kishte. Një 100 polis, sa për të pasë që një loj çështje parkimi makinash, sot ka 5.000 njerëz me automatik. Pse ka 5.000 njerëz të armatosur? Me armë speciale, me mjete sigurie. Sepse i ka zënë frika, i ka zënë frika nga sulme. Po jo nga Rusi. Po nga vetë si thosh individ rreziqe e tjera që mund të vinë nga vetë shtetet e tyre. Sepse tashmë Davosi ka marrë nofkën, ka marrë stigmën botërore të vendit ku projektohet çdo hall dhe çdo problem që shkaktohet njerëzimit në mënyrë të qëllim, që nga viruset, luftrat, shkatrimi ekonomik dhe sidomos një borxh i pafund. Dhe temat e Davosit, ku do të diskutojë Edi Rama, dhe Albin Kurti dhe Abazovici, do të presim për... Si do të zgjidhim hallet e mëdha që kemi krijuar vetë? Avokat, shumë faleminderit për bisedën, është një bisedë që mund të vazhdoj pafund, por për shkak të minutazhit do duhet ta ndërpresim këtu. Faleminderit shumë. Shumë për ftesën dhe t'ju urojmë gjithëve që ta kenë mbarë këtë vit, për vit i vështirë. Mirë, le të shohim. Mirë miq, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Kemi qenë për 1 orë 30 minuta me të ftuar për pos pjesës tjetër të emisionit. Do të mbyllet këtu edhe puntata e sotme. Bashkë do të rikthehemi nesër si gjithnjë në 7:05.